Prej Shërbinë, Sërbe, ju jini traftore, kjo ajo, ajo. Kështu që përgjithsisht të lutem, vetëm ta përfundoj unë nuk të pengova, zoti Kasavali, A po të kënë e se voton? nuk ka argument me qenit Kasavali. Po, mi e Do mund të të... thotë, do të A thotë, co është pinjoll me qenë? jo, unë po të thom, A co është pinjoll? unë po të thom, ose unë po të thom, s'po të thom, ty ju më po flasë me shqyqusit, se lëvizja vetëvendosje, përgjithsisht, në krejt balotajët nivel të Kosovës, pak kalon vend të ata butus, Për Kiev, bashkëpunim me subjektet tjera për bërëpunim. bashkëpunim, sepse ka qenë kërkesë Mosharoj me Albin Kurtit në mbrëmjen para votimit për rundit parë, ka thonë tekstualisht, ekzistojnë ne dhe parti tjera. Po, ne dhe ata. Ne dhe ata. Pra, ne dhe ata e ka frontin tash, do t'a ketë në Prizren, Prishtin, Se Gjilan, Prishtina si këthejme me njerë, një koment shumë shkurt që laku A mos që në rallë dhe kërkon, po pas dhe i shalë. Shumë të mjeta, shumë shkurt. Po, me së përdo me shumë kresi. Nuk mujmë më po përgjësime dhe më thonë që s'hyn më vëvë.